një pishman, gjitha gaforit, bëjnë një gjë, në mbas 2 orës në kotë sa e bëra. E ka dhe për ty aty që më shikon si bulgarë. Jo, ma je rumune. Dale. Je shumë bukur. Prisë do e bëjnë kërë i shpesh për një sënë. Do vështë toaletë dhe shpër si do një. Po e mushloj. Faleminderit edhe kjo atem pra. Mos më shkurti edhe këto dy spisha që kam. Kjo ja ta bëj kurrë shtesh pra. Je kë un des mas rumuneve. Un mos tisha dashuruar me Kiara, në me rumune kisha më shumë. Po rumune. A janë të mira? Mama mia. Mira, më kanë atë vetë o zot. Kaimak. Dale pak, kur shpesh ku? O bona po ashtu ja zhgul më bën. Jo, më bëj bën nga dal fare. Po ti ti ja kapë, je ti bën dorë kështu të shkon flok. Ti shku o zemra. Çdo. Riçe. Ti ti ja kapë, je ti ja shkon dorën kështu të shkon flok. Po preva, i preva vet. Po kjo është ti zhgul. Tashi more, tre kishë. Po pse të ngjelim dorë flok. Po. Po mos se isha shumë mirë po. Hiç më, ej, nga franceza që më thoshin tashi Bullgaria. Të shkë dal si rumune. O zot, më o zot. O zot. Si rumune ke dalë, jo në Rumenia. Po jo më binë këto për 5 ditë, thanë këto, ja ta shikojnë. Kus binë mëjnë? Jo, një ato s'binë, më apartë binë flokë që ato. Ik më ti, ua, yllë, qa bënë aty me ato buste barda? Sot. Ush. Se përsa? Na e shpifot me ushqim, me këtu me pama, o asë ushqim, asë gjahë. Në dukër si rumune, shumë bukur. Rumunet janë bukra. Ka një orë më që po fletë. Rumunet janë yje, më. Jo, për kjo pra ka një orë që fletë. I ka shumë mirë. Për bërë dhe gërshet vetë. Për nuk për kuptanë. Ha, po pa tjetër. Atër me gërshet delë rumunet 100%. Ormai, unë erda në regjinti. Ormai, e tu të finito, e gjafato, e arda në regjinti. Je, yë.